Ja të kemi rikthyer tek kjo pjesë e dytë e procesit sportiv, vazhdojmë flasim për derbin, por gjithsesi nuk harrojmë edhe Gaviskonin, i cili mundsohet nga Farmanet. Faleminderit Farmanet që ke qenë me ne përgjatë gjithë këtyre puntatave, po gjithashtu edhe për zgjidhur problemet me stomakun të gjithë shqiptarëve, se unë jam i sigurt që ka shumë nga ata që vuajn nga stomaku për çdo problem stresi edhe tretje. Mund ta pini Gaviskonin. Kemi këndeshja. Për stomakun e kemi gjetë. Gjenë dhe i lash për dhunën, më nush. Për dhunën, e gjenë vështirë gjesh i lash. Dhe Gaviskon. Po kjo që thot ta nogja. Dhuna dhe pipa se Gaviskon. Kjo që thot ta nogja që rëndësishme që ofse prokuria i ka jurë. Të lutëm, andis një fundor aty dhe kalojmë të kronika e ndeshjes, sepse ka pasur ndeshjit kujtur, dhe Redi thot, ka momente interesante ndeshja. Na mori mondi Luna, po ndeshja ka gjerë interesante, apo jo? E vërtet. Kronika. Sojmë. Historia e derbit nuk ndryshon. Partizani del sërish me kokën lartë, si që ndodhë prej 5 vjetësh në duelet me Tiranën. Për Bardhe Blu, derbi është kthyer në një makth që mund të kondicionoj të gjithë sezonin, dhe nuk është era e parë që ndodhë. Tirana pompoj me të madhe ambientin, se këtë radhë ishte ndryshe. Merkato më e mirë, atmosfere mirë, disa rezultate pozitive në javët e para, vështirësit e kundështarit. E kishin vendosur skuadrën Bardhe Blu që të ishte favorite në këtë ndeshje, por dihet që në një derbi, jo gjithçka që parashikohet del në fush. Partizani këtë radhë qëndroi i heshtur, madje i fshehur, rekuperoi të gjithë lojtarët që kishte me probleme dëmtimesh, i futi në fush dhe në fund fitoi. Ndeshja e Tiranës nisi më mirë dhe ashtu siç pritej, me raste dhe me lojë më kërkuese, por brishtësia që ka në mbrojtje nuk e lë të qetë. Eksperimenti me Vangelin që në mbrojtës nuk funksionoi. Tirana gaboi 2 herë brenda pak minutash dhe ndeshkohet në momentin e saj më të mirë. Ishte diçka e pamenduar nga skuadra e Memës, të shoh veten në dizavantazh të dy golave. Për rreth një orë Bardhe Blut luajnë duke kërkuar golin, por pa ide, pa një logjik loje. Dhe Partizani e kontrolloi ndeshjen pa rrezikuar portën e Hoxhës. Goli i Hasanit pak minuta para fundit provoi ta rihap lojen, por rezultati nuk ndryshoi më. Sërish derbi është i Partizanit që fitoi 2-1. Është vetëm derbi i parë i sezonit, por një derbi që mund të kondicionoj të ardhmen, duke qetësuar Partizanin dhe duke futur në stres Tiranën. Një derbi që vërtet meriton të fjallën përsa i përket lojës së shfaqur në fush, vërtet një derbi i zjarrt, po gjithsesi edhe me një lojë shumë të mirë nga ana të dyja skuadrave. Në fakt ishte Tirana e cila vinte si favorite këtë herë edhe për thyer kështu edhe një lloj tabuje, por Olsi Partizani si gjithmonë ja del në band, fitoi kundër Tiranës pavarësisht formës edhe me futbollistë rekuperuar, po gjithsesi arrin të marr 3 pikët shumë të rëndësishme, më të rëndësishme të sezonit, kam përshtypjen. Në të vërtet, në opinionin publik ishte kryuar kjo ideja që Tirana ishte favorite. Unë isha shumë i qetë edhe për mua, me them me sinqeritet, që isha më i qetë për para derbit, me të gjithë rëndësin e derbit vetë si ndeshja më pikante e të gjithë kampionatit dhe me rëndësin që kishte për ne për klasifikimin ku ishim, si sa ndeshja me Bytisin. Derbi është ajo ndeshja unike që i motivon të gjithë lojtarët shumë mirë, dhe ekipi i Partizanit në këtë fillim kampionati nuk ka arritur që të shprehë të gjithë potencialet e veta, birësas në këtë ndeshje derbi nuk ka shfaqur 100% të mundësive që ka në të gjithë elementet të përmëtej për ndërën si grup, por të paktën arriti që të gjende motivimin që lojtarët i jepshin maksimumin. Dhe jam shumë i kënaqur nga loja e lojtarëve dhe nga fakti që bën kilometra dhe kilometra në fush, të shtyrë, do të thënë, nga rëndësia e ndeshjes. Për mua, si drejtor, të gjitha ndeshjet kanë rëndësinë e 3 pikëve, dhe është krijuar kjo tradita e bukur për ne, që të jemi të pathyeshëm në derbi, biles më tepër të fitojmë dhe sesa të barazojmë. Unë shpresoj që ta vazhdojmë, sepse duket sikur çunat e kanë marrë dorën. Ky viti duket sikur ka diçka me lojën, them përgjithësi, këto ndeshje të paktë. Ne jemi një ekip që vim nga titulli kampion me Skënderbeun, me profesor Gegën. Ah, bravo. Të cilit e kam shprehur edhe në vende të tjera që jam mirënjohës për atë që ka bërë gjatë kampionatit kaluar për ta nxjerrë ekipin kampion dhe amalgamoi një grup shumë të mirë. Kemi ndryruar trenerin për kemi sjell një trener italian për të sjell një kulturë dhe një shkollë tjetër në Shqipëri. Sigurisht kemi sjell lojtar që unë mendoj që janë një vlerë shtuar, se janë lojtar cilësor, lojtar me një CV shumë të rëndësishme për kampionatin shqiptar, dhe është një proces ku duhet që të gërshetohen shumë mirë
ndryshime taktike, vizioni i stafit teknik me lojën. Ne kemi ndryshuar skem, kjo është bërë për të pasur një futboll më sulmues, për të pasur një futboll më krijues. Kemi përmirësuar goxha fazën defensive në shumë aspekte të lojës, por kemi akoma punë për të bërë nga mesfusha e sipër në koordinimin e raparteve, në lojë midis lojtarëve. Kjo është rrezikonte Lerda mbrëm, rrezikonte Lerda. Duke sigurisht vendose fati ti në fakt derbi. Jo, ka qenë pam që po diskutoja me të në përfundim të ndeshjes. Unë diskutoj gjithmonë. Unë edhe sot diskutova. Bur para ditë u takuam, kemi diskutuar ditë deri në orën 2:30 të natës. Po ti mbasore s'po po. Jo, edhe përpara, diskutimi është shumë konstruktiv, me thënë drejtën. Ja ku janë momentet e diskutimeve. Lerda është një personazh shumë energjik. Sa po i thoj bravo, e ke qartë. Jo, po ti se ne shikoj një dorë këtu. Olç nuk e the që mos kemë rak, nuk do të heqim se e kam zgjidhur problemin me arbitrin. Ja kisha thënë që përpara mos kemë rak, nuk do të heqim se çuna më kanë përjetuar që do luajnë. Kështu që jo, presidenti tha në çopse smert 3 pikëshin ikën. Jo, presidenti nuk ka thënë absolutisht atë. Presidenti s'ka thënë fare atë. Presidenti ka qenë aty duke bërë një bisedë shumë, do të thënë, në çopse e njeh Gazdemin, Gazdemi është një personazh karizmatik, është një personazh që gjithmonë gjen momentet ku do të lozi me. E njeh herët se çam i mirë i Sarandës. Presidenti ka thënë të parin, se po ta dëgjosh të parin të shkarkoj drejtorin. Vërtet. Sinani thot, ti nuk e shkarkon atë se e ke mik. Po absolutisht nuk shkarkon dot ty se s'ke kryeministri ti më shkarku. Tani. Ne mat. Çfarë do ta shkarkosh ti? Tani. Ti ke pas fushtirsin unë një direkt. Unë kam shpjeguar, unë bëj këtë punë tek Partizani dhe është një punë që bëj me pasion, si çdo punë që kam bërë edhe në time, e bëj prej sigurisht edhe për presidentin Demi dhe për marrëdhënies që kam me të dhe për vet faktin që kam qenë pranë Partizanit si dashamirës e sportit. Po. Absolutisht jo si tifoz. Nuk jam as sot që flasim këtu tifoz i Partizanit. Olzo, do mundohem të largohem nga kjo gjë. Ti derdhi ajo oferta e Safetit për Kukësi më? Safeti. Si tha që iku Snergeka dhe morëm italian tha për të sjellur kulturën e trajnerit italian. Dash me vërtetë domethënë që na gënjen kultura e trajnerit italian, po nuk është gjithmonë e vërtetë për ta italian që vin këtu këna. Sepse ai vet në prezantim tha që un për çdo gjë konsultohem me Orçi Ramën. Tani cili trajner italian kur shkon jashtë, na shohim neve? O vllai kryeministri kaq çdo të vi për të. Po më lejmë kryeministin kujtim ta mbaroj fjalën. Ka dalë kryeministri ti një dy kryeministë thon, prit tani. Un kam mohabet tjetër. Ç'është ky kaq inferior? Ç'është italiani është ky? Okej, okay. Kaq inferior, thotë që un për çdo gjë do konsultohem me Orçi Ramën. Tani ne kemë ardhur që dëgjojmë italianin. Jo ti gjej Orçi italianin. Jo. Mos ka qenë keq kuptimi. Si ka qenë? Nëse ai vazhdon të thotë ata. Edhe ky zot Rama me thotë me humor, po normalisht, në qofë se dështonte derbi nga trajneri, ka dështu dhe Olci. Gjo, ajo duke si ndeshja fundit për trajnerin, pa varsisht Olci se mund themi që jo, po nuk... Unë kam një parim timin. Parimi im është që punët e mira nuk bëhen duke nëzituar. Punët e mira bëhen nga dalë. Dhe për të ndryshuar ato gjëra që unë shikoj se duhet të ndryshohen në përgjithësi në skuadrat shqiptare, për të rritur nivelin e profesionalizmit, vjen një trajner i huaj, mund të ishte kroat, mund të ishte holandez, mund të ishte çdo që ishte italian edhe për afërsinë dhe për gjuhën. Po holandezi unë do t'i gjë do pyet Orçin për çdo gjë, sot holandezi. Ne kemi katë dorë italian. E para e punës, jo absolutisht jo. Derda nuk e njeh dhe po deshëm një ditë mund t'ulesh në kafe dhe të bëjmë. Mund ta marrim këtu. Pse në kafe? Ai mund ta marrim dhe këtu kur të doni, pa problem. Është një personazh goxha i fortë dhe ka bindet e veta taktike dhe teknike dhe sa për dieni unë me të gjithë modestin dhe me të gjithë barën e dijeve që kam nuk aventurohem që t'i jap këshilla teknike apo taktike Lerdës. Ne mund të flasim për aspektet e menaxhimit grupit, për aspektet emocionale të lojtarëve, për kulturën e lojtarëve në Shqipëri, por zgjidhjet teknike dhe taktike janë ekskluzivisht të stafit teknik. Dhe s'do të jenë kurrë nga unë. Ne mund diskutojmë atë si diskutoj këtu. Petri Dumja vlla te Mos e kam jo Petri Dumja në vlla fare. Petri Dumja, general Petri Dumja për gjithë ata që njohin ka vrar diktaturën 74-ën dhe ai pikrisht hynte te dhomat e Xhveshës pikrisht veprimin që ke bërë ti atje. Pallatin e sportit kemi për atë. Pallatin e sportit. Për zot ka ishte isha nga avion se ai bëri nuk e Petri Dumja bëri kështu. Po ke hyrë arbitrat e shtë hyrë dhe do të kanë pushatur. Kur do? Se të ka hyrë te dhomat. Se tash do shkatuan te dhomat. Jo, jo. Te dhomat Xhveshës. Kujtim. Ja, ky është qëndrimi që duan gjithë njerëzit nga kujtimi. Se ti kurdo je shumë ashtu, bëhesh intelektual, bëhesh deputet, bëhesh tifoz. Me alesjen nga Niklas se ç'po voni aty bash. E kam besë more. Apo fillove tani të gjithë mbes. Si?
Tani gjojmë redi juin për ndeshjen, pas taj kush ka në i gjithë të thotë, ke 3 minuta, jo, 2 minuta e gjysë. Redi për ndeshjen, po dhe për trajnerin, se një puntat më parë, më duke të diskutuam pak të trajneri huaj, trajneri, caj i selë më shumë partizanit e tjere tjere. Tani unë e kam bindit ashme të, do mundohin që të provohet sa më shumë. Trajnerët e huaj në Shqipëri, ata trajnerët huaj që vinë, nuk sjellin asgjë trajningun shqiptar. Edhe për këtë do të mund të rrim dhe një javë të tërë dhe e zgjasim po deri, por po i bie shkurt që të kaloj kë ndeshje më mirë. Për mendimin tim që një ndeshje mirë, ne që një ndeshje e cila pati nivel, pati ritëm, pati intensitet, pati dy ekipe të cilat më në fund njohën dhe veten në këtë ndeshje, sepse të dyja kishin një perceptim gabuar për veten ose po e menaxhonin veten keq, po themi deri në këtë moment. Partizani nga një skuadër e cila do të mbante, po themi, do të ishte lokomotiva e kampionatit, do të jepte tonusit në pak në këto 6 javë të para, dhe nuk e ka bërë të në gjithë këto javë. Dhe Tirana nga atje që është një skuadër e ndërtuar ishtazi, një skuadër e cila ka marrë lojtarë të mirë brenda, edhe pse nuk ka ekuilibër, edhe pse ka boshtojë për të mbushur, dhe e cila për mendimin tim është forca e tretë e kampionatit dhe në këtë javë u treguaj që është prapa, do të cilësisht po themi, është larg dy skuadrave që janë pretendente, Partizani dhe Kuksi, për të shkuar për të fituar titullin, po themi. Dhe kjo u duk më shumë të e pash ndrimet. Pash grupin e Tiranës, skuadrën 11-në parë të Tiranës, ndrimet që i patin në dispozicion, edhe pash 11-në parë Partizani, ndrimet që i kishe Partizani. Dhe të ndrejtën skuadrat cilësisht janë largë akoma. Në Tirana është munduar të ambushet të gapin e cilësori që ka pasur me Partizani nga sezoni i kaluar, por i duhet akoma shumë punë, shumë investime, po themi, shumë një strategi shumë e mirë për të shkuar dhe atje. Gjithsesi, në 34 minuta e para, Tirana e dominoi Partizanin. E dominoi, po themi, në mënyrën e lojës, e dominojnë cilësi, në besim, se ishin gjitha to, dhe më të njerëzit, dhe më kote patën të perceptimin që, po themi, Tirana vinde favorit në këtë derbi. Dhe Partizani, rastësish, po themi, shkoj të një ndeshje e mirë më mbrapa. Dhe rastësish, u shliruan gjithë energji që kjo skuadrë i ka. E skuadrë ka potencial shumë madhë. Ishte, po themi, një gol i rastishëm i Melos, po themi një insistim individualiti, gabimi i mbrojtjes Tiranës, një mbyllje gabim për plasje e Kërçikut, më duke me Torasën, po që solli golin e parë të Partizanit, dhe pasaj dolin pa gjithë potenciali që kjo skuadër ka. Por ama, në 34 minutat e para, Partizani nuk ishte fare, vuajti shumë. Tirana hynte sa herë donte, po themi, sa herë përpiqej, hynte te zona e Partizanit, do të thënë me besim, me lirshmëri, rrjedhshëm, po themi. Dhe mbas sa minuta pasaj u ndryuan rolet komplet. Tirana kaloi në atë gjendje depresive që kjo skuadër ka her pas here, dhe është një skuadër e cila ka e vuan shumë, po themi, këtë presionin, perceptimin gabim të vetes, e vuan shumë Tirana. Presion Partizanit me gjitha. Jo nga Partizani, Tirana ka një presion të shtuar që ja shton dhe vetes nganjëherë. Pra Tirana është një klub me presion. Tirana dhe kur ka pasur cilësi shumë, ka një autopresion të brëndshme, ka stil jetese. Pra ja fuzin, ja injektojnë vetë vetës, po themi. Duket si tabu të fitosi derbi për Tirana. Këtë pasaj e kthej në antagonizëm e skuadrës. Por ama, në vitet e kaluara, me cilësi që ka pasur brënda, kjo ka qenë një vlerë e klubit. Kurse në këtë moment, duke qenë se cilësia mungon, kjo autopresion që ata i fuzin vetës, kthehet pasaj në një gjendje, po themi, depresion teknik, me lojë. Nga një minutë, gjithë për... Një sekundë. Atele. Se tha Redi që rastësisht ndodhi ajo. Unë kam përshtypjen që, mbas 5 vjetës, duhet kemi nxjerrë një konkluzion. Cilë? Që ajo që ndodhë ke Partizani Tirana nuk është më rastësi. Ajo është psikologi. Letë nga duke nga që e filloj mirë Tirana. Ajo futbolin e dim që zjatë 90 minuta, dhe ma të kë ndodhi, duke që Partizani ka avantazh shumë madh nga Tirana, të paktën brenda 90 minuta. Po penaltia mundim, nuk ishte aty tani, pse bën? Nuk e kam diskutim tek kimi, kemi avionin tani. Do të them që nga ana psikologjike janë gjithmonë më lart. Nuk mund të thuash dot rastësi. Kush më lart? Është më lart. Nesha ishte për barazim, tamam. Jo, më nuk është çështë rezultati, jo. Unë them ndalet për mirë. Ai fundalin dot nga ana mentalitetit. Se kaluaj 20 minuta Tirana ta ndërpresi Neshën. Pse nuk e dini Tirana se mund ta ka mesatare të lart të moshës në fushë më lart. Edhe ajo mashtrim vete që e përgatitën Tiranën si fituese, edhe njerëzit rreth qark Tiranës bënë gabim që e shprehen aq shumë. Partizani foli më pak. Njëri thoshte do fitoj kaq, ma aq, tjetri do të kaq, kaq. Ku i nxirrta ato me pikët? Me pikët matet derbi, nuk matet me pikë. Po majnë mendë jo ja të 7-3 more që e ka rraf Partizani prandaj. Derbi është thellë, derbi është brenda.
dhe Partizani prandaj fiton ndeshën. Se e merë më shtruar dhe merë më qetë. Gzim, nga një minutë, ta në gjë, ju dhja nga... Ose s'ta lete, ta një lete këtë pjesë. Nuk mendoj që jo, është fituzi rasishëm. Shiko, mas 5 vjetës për nëhe pleksoni. Goli partizani. Goli partizani. Gjyshtarë, tas njërë situa për penaltin. E goli partizani. Do ishta i gol, do vinde një rasan tjetër. Dhe gjë, qëfar bëri dhe në atë moment, qëfar bëri partizani për të merituar atë gol, po themi. Më kupton? Ajo ishe një insistim rastësi për plasje atë lojtarit, cilësi individuale, po themi, gabimi atyre, ishe shumë rethana. Kur pasan që rethana kaq aksidentale, pse s'vazhdoi reagimi i Tiranës? Unë dyshoj që, po mos ndodhte ajo, ndeshja do kishte të mentalitet fituesi, e kuptonti që Tirana mos e përgatit më ngul gol, kujtoj se kishte fituar pa filluar mesha aksion. E kishte qejt vetëm fituesa. Pikrisht, frikrat e brendshme u zgjuan atë moment. Mos kujto se ata kishin 50 mërti redi që janë frikrat e brendshme nuk e dalë akoma. Dijam shqetësoi këtë Tirana që edhe mbas ndeshjes perceptimi që ata kanë për veten është i gabuar. Në pas dhe trajnerin, stafin e tjetër, ata prapë mendojnë që kanë një skuadër shumë të mirë, po themi, dhe humbën një ndeshje rastisht. Tirana nuk e ka skuadrën aq të mirë. Pra Tirana është cilësisht poshtë dy, sigurisht poshtë dy skuadrave, po themi që kanë pas Partizanin. Do vi do jemi kampion në ret. Pra ja kuptoj. Jemi shohim direkt penaltin se nuk na lë Gjuzi. Tirana kampion. Direkt penaltin e kësaj ndeshje, më vjen pastaj prapë një diskutim, po ta shohim te penaltia. Ke penaltia e Gjuzit, shpejt. Po para se kemi disa raste, para se të vinte penaltia e Gjuzit, do ta është e fundit e. Po kape atë tani nga penaltia, mos ma ul ritmin. Ke penaltia direkt. Është apo s'është penaltia? Lutem. Po para se të shkojë te penaltia, duhet të lidh diçka tjetër sepse nuk është kaq kollaj për penaltis. Tani Gjuzo bashkë me shokun tonë jemi. Unë të ky derbi vazhdoj... Qipë. Kjo penalti sa atë, mërë, që duhet me bo, mërë, që duhet me bo, mërë, që duhet me bo, me e marë tjetër në kalat i branqe. Ta shpjegoj një gjuzi pasaj. O, kujtim, ta baroj juristi se ti ke respekt për juristi. Absolutisht. Vetë ke thë. Të rishëm, të rishëm, të rishëm. Kjo rasti penaltis duhet diskutuar pak më gjerë se sa si rasti veçuar, sepse nivelli arbitrimit të ky derbi ka qenë në nivel shumë të mirë menaxherial. Çfarë duat të? Kap këtë penallti në klubin tani këtu. Po prit pra, sepse standardi që arbitri vendosi te ndeshja ishte i lartë. Që do të thotë? Që do të thotë të tilla faula kanë qenë gjithkohon në ndeshje. Dhe nuk i më fal, ta mbaroj. Çfarë dhon po tisha aty? Jo, kjo pyetje. Ta mbaroj logjikën sepse është shumë e rëndësishme për ta dëgjuar. Tani, oh, kjo s'ka logjik. Është apo s'është në fundit e juristës? Sa do të bëj zonë shohet kënë si fushë. Edhe një herë, më kuptoj. Tani po s'më kuptove se çfarë dua të them, nuk ka shfaj. Lojtarët në 90 minutat e derbit e shikojnë mënyrën se si arbitrohet. Dhe vendosin dhe lojtarët vetë një standard të ndryret. Dhe këtu, ishte minuta 89, ata e këshin kuptuar që nuk jepen me atë tila penalti. Se? Për mendimin tim, kjo penalti mund të jepe fare kolaj. A është penalti për ty? Por te derbit... Ma i standardin, ja, është penalti. Kjo ti jepe i kolaj. Ora, është penalti apo e shpet, shpet? Me varë, qëfar është? Me varë mund t'ishte penalti. Është penalti. Maroj, iku, dy me ty. Ka tre gjuzi. Maroj, ka tre gjuzi. Shiko, ka tre gjuzi. Jo, përkaq të duesh ti. Ojnë, si një sekund se ka e rëtë. Ora, s'ku duesh për nuk e kuptu. Ora, ti e varë, jo, nuk e psikoanalizë. Po, para se të vim këtu janë 25 raste dhe të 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 Merën tjerët me psikoanalizë. Zotni drejtor, t'lutem, Emil. Zotni drejtor, t'lutem, nëse kjo është në kraun e kundërt, qa do kërkoj? Nuk është penaltim, më do të atë në e. Unë e kuptoj logikën e Emil, e kuptoj shumë mirë, por nuk jam dakord në ata. Unë mendoj që politikën e gjykimit duhet ta bëj federata ose komisioni i gjykimit. Po e ka bërë më vjet federata me ju shkëputi 20 pikë përpara me ju dhon kampionatin. 20 pikë përpara është ato çona që kanë luajtur pas se kemi pas ndonjë avantazh. Më fal dhe një. Pse hoqë Tropojanin? Pse hoqë Tropojanin? Pse? Pse? Ma jep shpjegim. Falë tani çfarë? O ma ti kurat fjalë tani. Pse hoqë Tropojanin? Falë tani atë gjë. Pse hoqë? Po jep ja një përgjigje. Tropojanin, e dikush e ka marrë. Jepe përgjigje. Ka marr ky. Edhe ka shok ndërkohë. Po e ke marrë ose ke një përgjigje vetë nga Tropoja, prandaj e ke marrë. Jep ja një dorë trokitë më pas. Ka vetë. Origjina nga Tropoja, mos u thoj mua, mos bëj më shumë. Le të jap se hoqë, jep ja një se plasi kujtimi. Çfarë thoj për penaltin? Unë nuk dua të futem ka ajo, se janë arsyet personale. Trajnerët... Jo, për penaltin, për penaltin. Ka ikur vetë për kujtim, nuk e hoqë një. Unë pash logjikën. Do të thënë, lojtarët kur hyn në fushë duhet të dinë që ka një metër gjykimit caktuar. Po patjetër. Dhe gjatë këtij derbi, unë si Olds, pavarësisht se nuk ankohem kur për arbitrat, mund të kem 10 raste të tjera që të them faullat, kartona, gjëra për kontakt. Ka raste plot. Okej. Mua edhe kështu siç është, me përjashtim të dorës në momentin e fundit. Ha marroi iku. Kur Hasani është duke u shkruar, topi ka ikur. Okej, okej,
Ajo nuk është. Po ta them edhe para se të vinim këtu, do të dhaga. Okej. Thuaj një mendim apo. Para se të vinim këtu, mund të jenë edhe 10 raste të tjera. Në koment si e si apo sa të bëjmë komentarët, nuk do të bëjmë. Tani po shkruajmë. Interpretojnë vetëm një gjë. Absolutisht, edhe një kampionat duhet të jetë i caktuar nga siç ndodh në Angli, siç ndodh në Itali, siç ndodh në Spanjë. Po pra, gjithë derbet arbitrohen në këtë mënyrë. Që ta kuptoni, sepse ky arbitri, nëse do kishte ndjekur atë rregullin që thoni ju gjithë këtu, ndeshja do mbaronte me 8 lojtarë. E çfarë pastaj jo, punë madhe? Nuk e kuptoni do të punë madhe. Karton pjesë pjesë menaxheriale. Ai mirë dëgjoj. Do japë hapun gjithë se kjo nuk është. Ai merr notën 10 nga ana menaxheriale sepse është më e rëndësishme. Ajo është një derbi. Ç'të nuk solli një gjyqtar të FIFA-s aty. Bravo. Tjetër, tjetër është bravo. Ndeshja e rëndësishme e kampionatit. Ja ta. Ç'të nuk solli gjyqtar të FIFA-s aty. Te kapitani, bravo. Sepse duhen futbollistë. Përgjigjem, përgjigjem, përgjigjem. Gjyqtar të FIFA-s. Se një ky gjyqtar, më qenë theti për faulla gjatë ndeshjes. U po them, un nuk kisha bërë ndonjëherë një timë tifozlik për Tiranën sa kam bërë ditë, sa e kam thyr tavolinën aty. Vazhdimisht, sidomos kur ishin afër zonës së rrepsisë, faullë për Tiranën nuk i jepte. E ke gabim. Nuk i jepte. Dy kartona ishin nuk i jepte. Dëgjota po të për të kuqë. Ah, po të për të kuqë. Gjeta noxha tani, po tjetër. Po të për gjeta tani tjetër. O shishi. Po po i vjen se vit. Te po është në këtë rast, është me drejtë. 5 minuta e 89. 89. Po është me drejtën, ka qenë gjithkohon me drejtën, s'u bëta ti. Më përpara kishte drejtë. Po një karton i kuq për Partizanin. Sepse shiko, të dënosh Tiranën në këtë moment, edhe me Kuksin u dënua, Partizani ka një skuadër, një minutë, Partizani ka një skuadër, e kemi momentin, do ditja me brylë, ojësi. E kap Tiranën, nëse Tirana nuk e kësa të Partizani. Vedëm i sen qëpë, Tirana ka gjitha ambientin kundër. Po pra se... Tirana ka gjitha ambientin kundër. Gjuzi se të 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 Si është botani? Tani sot është bardhe blu prej djalit vetë për trashëgimtarin. Ilda. Më fal tani. Ja jao me Dinamo. Ai ti vjen Dinamo. Ajo që është rëndësishme po ta them edhe një. Ha mos përsëri gjëra. Ne bluar sot e bardhe blu në veshje. Ora jemi 5 veta blu në këtu. Ajo që është rëndësishme është që kur mbaron ndeshja. 1 2 3 4 edhe ky ka luajtur me uniformën blu, edhe pse ç'bëj kuq këtu. Fal, jo jemi në. E çmë Dinamo. Ne vetëm ti ke kuq se nuk u bë batalë. Ne dominon Dinamo, ju ç'a më bë? E ky me Dinamo. Nëse unë do të kisha qenë presidenti i federatës në 2014, Dinamo do të vinte në ligën superiore, Apollonia po ashtu. Na kanë çuar Të mori Beratën po ashtu, shi që a i keni bërë gjithë. Maroj, që një jo të është bëmë e Tiranën, e që më duesh të i mërtan hoxha kur kanë djani të atë? O, deputet, shiko, shiko, më falë. është bëmë e Tiranën, jo me tyrë. Me Tiranën, të dojë, mori Tiranën, është me tyrë. është me Iliagën, edhe është edhe me... Tiranën. Zi sinematë. është tjetër gjë, është e prendi ma Tiranën. Te derbi është, ku mbasin baron ndeshja, asnjë nga lojtarët, stafet, tifozët nuk kanë asnjë gjë për arbitrin. Kjo është më e rëndësishme. Në qofë se do i futemi, të analizojmë... Por e Tirana ka pretendim Tirana? Për të mbarojmë... Për s'ka pretendim Tirana? Në qofë të se i futemi teknikisht arbitrit, mund t'i gjem nga bime plot. Oke. Ne flasim ajo që kërkon... Nuk dikoj. Kërso, ti e mbanë mund kërë e djela Alesin, e mbanë mund? Ma kuptoni që do të... Qa pyti i bërë atë e rekturit partizani? Si bërë ama si pëti... Ama asë bërë pëti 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 Kjo aty ka fituar 600.000 Instagramsa. Tani, hajde. Atë mensan ku e këtë quar një pyte personale, lesës, hajde qik tani në rezultatëve. Moment e rezultatëve. Atërë kemi kategorinë superiore, javën e 6, Tirana Partizani 1-2. Teuta Kuksi 1-0, Bylis Flamurtari 5-0, Vllaznia Skënderbeu 4-0, Luftëtari Laçi 1-1. Jam që ke mërzitur më të parë. Semi? Tirana pra, na umbi. Në vënd të parë është Bylis me 11 pik. Bylis vënd parë, stop, një duartë rëkjitja për Bylisin të. Këtë 2000 vjeçar, o, gjuzo, se ti ke qef historik, 2000 vjet historik do. Jo, hullu, hullu, kaq. 2600. Po pra, dy fjallë për Bylisin pasaj. Del në vënd parë. 98. Do në kamenat po, ka që. Oke, e të salese. Atër kemi të utën me 11 pik, Kuksin 10 pik, Tirana 10 pik, Partizani 10, Vllaznia 9, Skënderbeu 9, Laçi 6, Flamurtari 5, Luftëtari 5 dhe Flamurtari 1. Kategoria parë. Ta sjedhë, Loro Borici e mërë të skuadrën në komtare dhe pikërisht e qonte atje ku është stadiumi Bylisit dhe në përmet. Aty nga përmeti mori Ilir Lamën të Partizanit, me nëmër 6, që tha, këtë do bëtë se zbënë.
E u bë. Dhe nga Bylisi në fakt nuk kanë gjerë asnjëri Loro Boriçi. Ama do të cilim edhe në gjithë veçantë. Atëherë kemi Beslidhjen Egnatian 2-2, Veleçiku Kastrioti 0-1, Tërbuni Korabi 1-2, Shkumbini Arzeni 1-0, Bureli dhe Dinamo 3-0. Kjo është grupi Rivesh 3-0. Tani do të shohim se janë renditur kategorisë. Nga vend parë është Shkumbini. Nëse po japi do vetëm për Dinamo po japi. Po përfitojnë gjithë qytetet për Dinamo. Ata përsekutumi, hajde gjejmë si përsekutumi. E ka marr klubin, ja ka marr fusha. Po do të kemi. Vetë ke parë. Nuk, të lutem Manush, nuk i dha suport kujtim Gjuzit në 2014-ën për të qenë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, pikërisht Tanuxha. Kush ti? Ah, po pastaj Gjuzi. Pastaj Muhamedi, pastaj ti. Se du t'ishtë avokat, nuk ka vetëm kandidim. O këtë, ama le të një zinë që zbulon të gjitha. Ama e të Alesja, Alesja. Kemi në vënd parë Shkumbini me 7 pik, Kastrioti 7 pik, Korabi 6, Beslidhja 5, Erzeni 4, Tërbuni 4, Egnatia 4, Bureli 3, Dinamo 1, dhe Veleçiku 0. Ajde. Grupi B. Kastrioti është vënd parë. Atëherë kemi grupin B. Lushnja Besa 3-2, Oriku Pogradeci 1-0, Elbasani Devolli 1-2, Turbina Apolonia 1-3, Iliria dhe Shënkolli 2-0. Renditja. Kemi në vend parë Lushnjën me 9 pik, Devolli me 7 pik, Oriku 7, Apolonia 6, Turbina 4, Besa 3, Pogradeci 3, Iliria 3, Shënkolli 1 dhe Elbasani 0. Dëgjo, është e vërtetë që të ka ftuar Gjuzi ke Partia Konservatore? Po, po. Po mu. Ama më morë dhe këtë. Pse jo? Më morë dhe këtë. Të gjithë qeverin do tjetë poshtë 33 vjetë. Gjithë qeverin do tjetë. E ka futur, e ka futur në partijë. Pjesë e tre do tjemi, po tani ke jomen sublim dhe të rëndësishëm. Në gjithë njësën do të lejë partija socialistës. Ska ku shkojë nga thonë do të rria tje. Orë, po bëllisi 2 minuta. Do bëllisi jo. Do të alqoj, ska ku shkojë. Yli, për bëllisi, lutem, se është një gjarë rëndësishme për bëllisi, vënd parë. Ja, e pari njërë për Tiranën, me që më vjen një konfirmim që kam patur një takim në klub dhe kam marrë masa për disa nga punojësit e saj, dhe në zbardhin... Për masa su? Pezullim nga puna, dhe në zbardhin... Rojtë e stadiumi to? Rojtë drejtuës shamë. Ok, shumë, ja kjo që shumë. Pezullim dhe sa të verifikohet përgjësia gjithë se cilit. Për ndeshjen derbi, sigurisht është një godite për Tiranën, jam me gëzimin që është më tepër diçka psikologjike, sepse praktikisht derbi për ta është kryer si një finale, një trofeo. U mbet një derbi dhe fillojnë të numrojnë. U bën 66 fitore Partizanin. 5 vjet e 8 muaj. Nga 7 shkurti 2014. Vetëm trafin Partizanin du, po më bëjmë ide. Besoj që diferencat janë minimale mes të gjitha ekipeve në garmi, i fitore më të shkojnë në vend parë, mi humbim në vend 7. Besoj që do të vazhdoj ky rivalitet mes ekipeve. Diçka shumë e bukur për Bylisin që është në vend parë. Derbi tjetër është Arena, e ditë, Karja Kombëtar. Mbaroj sa sërmasërmasë. Ati s'ka më gropa, s'ka më gropa atë. Olqi dhe bëni. Vetë nga qërë do të mëra. Të jo japim lajmi tjetër. Dhe bja ojë si qëraj. Do të rësohë në tjetër. Lajmi drojë tjetër. A ka thëmë dje prodani, qëraj është 10.000 euro. Edhe ishë kompetent. Prit, prit. Manush, lajmi tjetër. Opozita parlamentare dhe pozita parlamentare do të luajnë ndeshjen e inaugurimit në stadiumin kombëtar apo jo Bashkim Fino. Po me qëra e kanë të me qëra, e paguajnë dhe ato. Si, lajmi madhë, lajmi madhë, është vetëm për ju, për procesin sportiv. Do na prishin fushën. E të ndërë të në. Unë do të tëjnë në një vënd tjetër të, të arena kombëtare në shkoj më vën. Ilda ka momentin. Shiko pa ku do të të tëjnë tani në këto momente dhe rikëthejmë të pisa tretë. Ilda, ku pëke s'jelë këshu? Manush, do apitës vërtet. Kam s'jelë në një vënd ku ka suplemente që bëjnë vërtet efekt. Manush, më su apit fare, sepse të gjitha ta që ka nevoj për të shtuar në pesh, këtu mund të gjenë proteinat me kalori dhe karbohidrate me nivele shumë të larta. Dhe jo vetëm të shëndosën pak, por gjithashtu edhe të kenë masën muskulare. A, po do kështë edhe pak nevoj? Pak, besë që pak. Po për mua që duhet të adopsojmë Ilda, çfarë është një zgjidhje? Po patjetër që për ty e kam një zgjidhje. Kjo është Liposix, e cila vjen direkt nga Florida në Tiranë, nga Muscle Gain, i cili është edhe distributori zyrtar i këtij fat burner dhe vërtet që është një fat burner shumë i fuqishëm. Djeg dhjamin Manush, për gjithë ata që nuk e kuptojnë. Nga Florida. A Hollywoodi këto gjëra? Hollywoodi ka këto. Inshallah se janë këto pronarë. Po mendoja Ilda,
Po futbolistët tanë, çfarë mund të gjejnë të vlefshme në Muscle Gain? Futbolistët pa diskutim që përdorin aminoacidet të cilat vijnë nga Muscle Gain dhe janë BCAA. Jam pa diskutim më të mirat, por gjithashtu ndihmojnë edhe në hidratimin e muskujve, por dhe rekuperimin shumë të shpejtë të tyre. Sidomos pas një ndeshje. Kjo është me të vërtetë një ndihmë e vlerë për ta. Por e preferuara ime është L-karnitin, e cila ka shije të ndryshme, por gjithashtu ndihmon në mbajtjen e trupit sa më në formë anush. Kam një sekret. Jam duke, pa. Dhe unë e gjeta sekretin, është seks. Wow. Për këtë do flasim një herë tjetër. Muscle Gain në çdo moment për gjithë.